човекот. Тоа сте дуран да бриде. Имате, имате точка на дневен ред двојадечност. Или почитувајте ги правилата да продолжиме со работа. Шваќа театрален на сеанса на чутијите Шкупет. Респектими дуѓувсис на институционе дека на нормаријата менаджуаран га чутијите солиња дебата зјар ме с кашлотарове та БДШ за БДИС. Сеанса филој ме дуор во нес пас проблемеве технике, ема пас тајн дар притер преј кашлотарове та ВМРОС, ме че реагоним пърм бишкримин коалициони БДИ ВМРО ДПМН пър тендерат функционон шкачуешом, пиесе презентими та кашлотари та БДШ с Идрис Орана. Ма пас кретарија кашилито чутетите Шкупет Ирена Мишева им блоди координаторите кашилтарве да е пас 30 минутаве важдои сеанца. Кашилтари Орана декларуи се дуѓусија фаренок респектуат нга чутети и Шкупет, ас на ндармарјет публике, е ас нга институционе шетероре. Еден ја трик да ни лој нга она е коалиционит БДИ ВМРО, пар та, пар тјам билур гојн опозитас дхе më slejuar të nxerë faktet dhe argumentet në drejtim të mos respektimit të gjuhës Shqipe në qytetin e Shkupit. Ndërsa këshilltari BDI-s Qemal Musliu deklaroi se kur që është BDI në pushtet, në mënyrë konstante ka filluar të respektohet dyqësia. Kjo që po bën qyteti për ne është hyrje ligjore dhe në vend që ti përmbajemi dispozitave ligjore dhe statutare, udhëtësia e qytetit bazohet në këshillat e disa kuazi këshilltarve që për këtë çështje të bazohen në ligjin për emërtimin e rrugëve, urave, sheshave, ku shfrytëzohet alinea që ka të bëjë për komunat jashtë qytetit Shkupit e nuk bazohet në ligjin për qytetin e Shkupit dhe statutin e qytetit ku qartë shihet se gjuha shqipe është gjuhë zyrtare në tërë territorin e qytetit Shkupit. Dyshe kryetari qytetit të Shkupit Kozi Trajanovski gjatë prezentimit të Oranës bim bishkrimin e dyqësis në kryeqytet ishte të rëkohë në telefon dhe më pas lëshoj seancën. Ai në fillim të seancës deklaroj se qyteti i Shkupit respekton dyqësin në administrat, në ndërmarjet publike dhe në shkolla. Qyteti i Shkupit e respekton ligjin për përdorimin e gjuhëve. Askujt nuk është shkurtuar kjo e drejtë të përdor alfabetin dhe gjuhën në qytetin e Shkupit dhe në institucionet e qytetit e Shkupit. Këshilltarët sot në rend të ditës kishin 30 pika, por debatuan vetëm për njërën.